Ja ku jam mirëmbrëma në këtë të martë të datës 11 dhjetor ora shënon 22:01. Miq të emisionit Zonja dhe Zotrinj, faleminderit që jeni sintonizuar me mua në këtë ditë të veçantë. Shikoni, unë jam qytetari i Tiranës, prej nuk mbahet mend qysh prej kur, por në leximin tim si qytetar, në leximin tim si gazetar, në leximin tim si njeri i pa angazhuar, por dhe jo vetëm timin, në leximin e shumë njerëzve të cilët i ndoqja sot në rrjetet sociale, Tirana e tyre, Tirana juaj, Tirana jo, nuk ka qenë kur më e bukur se sa kjo ditë. Për faktin se, që në orët e parët mëngjesit një turmë e madhe, një uragan i madh të rinj, sepse vetëm të rinj mund të përbëjnë një uragan dhe lumenj të mdhenj shprese, në vërshoj në rrugët e Tiranës me pastërtin që mund të ketë ajo mosh. E ishte kjo arsyeja që përse Tirana sot? Ishte një nga ditët e saj më të bukura në këto 10, 15, 20 vitet e fundit. Çfarë po ndodh me protestën e atyre djemve dhe vajzave në të pastër? Do të dalem sot gjatë në këtë temë. Dhe nuk kam preferuar të marr sot student, ata le të jenë për studiot e tjera televizive. Do ta thyej këtë pjesë të parë të emisionit, ta përthyej me një poet. Po pse me një poet? Shikoni, revolucioni francez i 1789, po më pas 1800 cas, po pse jo revolucioni seksual francez që ndodhi në 68-ën dhe çdo revolucion tjetër, kanë pasur poetët e tyre, kanë pasur në krye poetët e tyre, intelektualet e tyre që kanë lexuar revolucionet në fjalë. Zotria me cilën unë do ta ndaj sot bisedën ka qenë sot në mëngjes, në mes të studentëve, në mes të rinjve. Kush më mirë se sa një poet mund të ngrej pesh shpirtin e gjithkujt, aq më tepër të vajzave dhe të djemve të rinj. Dhe kush më tepër se sa një poet si Agim Doçi mund ta bëjë këtë gjë. Unë i them mirëmbrëma dhe mirë se është bashkuar. Mirëmbrëma, mirë se e bashkuar. Mirë se u gjej. Më thuaj, ç'të hodhi sot në mes të djemve dhe vajzave? Nuk është hera e parë. Okej. Kam qenë dhe në 10 orë 90-ës. Kjo është hera e dytë, por nuk është 10 orë i dytë. Atë doja të pyesja. Ka një dallim ku bashkohet dhe ku ndahet dhjetori i... Dhjetori i parë rxoi një sistem teje tegër. Dakor. Ishte i tigër prej letër në fundit, me ato student pa harruar, të cilët udhëhiqeshin nga Azem Shpen Hajdari, Arben Broci, Drit Past, Ndjes Past, dhe personazhe të qytetit studentit, të cilët me thirrjen e tyre duam Shqipërinë si gjithë Europa. Zoti Doçi, këto i dim. Të them në gjë që se dim. Po, do të më thuash një gjë çfarë the sot. Jam shumë kurioz, një poet çfarë mund t'i thot një turme? Në fakt unë kisha një përgjegjësi të madhe se brapa shpinës time ishte kordoni i policisë që përfitoj nga rasti t'i falenderoj atë dhe general Sander Leshe që ju ka dhënë porosi mos provokoni studentët. Bukur. Kanë detyrë të vështirë, janë në hall, 90-ën e thamë policia është me ne, këtë u thash edhe atyre sot, duke padur parasysh 4 vargje lapidare. Në për shekuj, në për mote, asnjëherë s'u hoqa zvarr dhe po të vritem 12 herë, jam krenar që jam shqiptar. Ja pra. Kjo është fuqia e poetit në mes të një turme, cila do qoftë ajo. Në Tiranë, në Paris, në Londër, në Munich, në Berlin. Kjo është fuqia e fjalës. Dua t'i falenderoj gjithë ato student, janë të mrekullueshëm, po që janë edhe të bukur. Po që janë edhe të hijshëm. Mbasi foli Robert Alia Dragot, që është një eksepsion kontrapetal. Me njerë morën më ngritën, më dhanë megafonin, më dhanë mikrofonin dhe më dhanë kënaqësinë e një respekti maksimal. Pa dyshim që kërkesat e tyre nuk e kuptoj pse kryeministri aktual nuk i nënshkruaj. Ti nënshkruaj. Nuk i kushton gjë. Mas i mori 18 milion një firmë fantazme me një recepcionist spitalit Amerikan 3, 26, ajo kompani pas ka marrë dhe 12 milion për linje interkontinencionit të tensionit lartë. Se ju më thoni gjithmonë poet, po
pa harroni që unë shtatën elektrik. Elektrik, e di. Pra, përveç ligjit Tomit dhe të Kirkofit, Okej. edhe ligjin e Zhol Lencit. Zoti Ta bëjmë Doçi. pyetje e përgjigje? Jepi. Ha? Po, e bëjmë. Pyetëm të përgjigjem. Pyetjet i ketë leta, përgjigjet Kjo janë vështira. protest në leximin tënd, a e ka vrar ose e ka vrar frikën, e ka vrar pasigurinë, si e lexon ti? Unë për popullin tim nuk mendoj që është frikanaç. Je sigurt? Nuk është tuc, është titulator. Okej. Sepse në referencat dhe në alternativat e këtij populli për të protestuar, dhe janë 5 piramida për të protestuar, jo vetëm për çmimet e karburantit, që shodrantu treguan të mençur, protestuan atje për karburantin. Në këto 4 të tjerat, nuk flas për taksat, nuk flas për rrenat, mjekësi falas, arsim falas me reform, 300.000 vende pune, dhe po të qohet Enver Hoxha, se u prish kush shtëpin, po të qohet nga varri. Tashti, të profanosh edhe një të vdekur që 46 vjetë e pate lider pa i vdiq me diabet, nuk është e hishme. Nuk është e hishme. Kështu që, me sa duket, ato i infektuan nga virusi autogolave. Këto 5 vite që janë pushtet, e majta. Disa i thojnë rilindja. Nërsa unë pretendoj që i them gjërat sakt dhe me kuraj. Pyetja tjetër. Okej. Do të stopojmë pak çaste sepse do të dalë në këtë momente nga studio për të shkuar tek Edona Haklaj, gazetarja e departamentit informacionit këtu në Fox News. Shikoni, Fox News ka qenë sot prezent, ky është në orët e para të mëngjesit në fillimin e protestës, ka qenë non-stop, qast pas qasti, sepse Fox News është atje ku jeni ju, dhe në këtë rast atje ku jeni ju ishte protesta në të gjitha dimensionet, dhe Faksi ishte paralel me të gjitha dimensionet, në dimensionet e ti. Edona Haklaj është në këto momente drejt për së drejti nga kryeministria, unë i themi mbrëma. Mi mbrëma, Edona. Mi mbrëma, Rezar. Më thuaj shkurtimisht, çfarë po ndodh në këto momente? Unë isha pak orë më përpara, diku 2 orë më përpara, dhe pash një grup studentësh vjojnë të jenë ata, janë më të shumt, janë më pak, çfarë po ndodh? Në fakt më të themi që numri i protestuesve studentë është zvogluar për shkak se ndoshta edhe nga i ftohti, por edhe për shkak të qëndresës së gjatë. Në momentin kur ne erdhëm këtu ishte një numër i konsiderueshëm studentësh, pavarësisht se krahasuar me numrin e studentëve që kanë protestuar gjatë gjithë ditës ishte relativisht i ulët, por ky numër protestues tashmë është edhe zvogluar më shumë, pasi mund të themi që kanë mbetur pothuajse 20 persona, të cilët vazhdojnë të qëndrojnë dhe shprehen të vendosur për të qëndruar gjatë gjithë natës këtu. Kujtojmë që përpara u bën edhe thirrje që të protestojmë me anë të librit dhe me anë të artit, ku studentët do të lexonin pjesë nga libra shkollor dhe jashtëshkollor, pse jo, të cilët protestën e tyre ta kthehen në një farë mënyre pikërisht për arsimin dhe për artin, pra të protestohen me librin për atë për të cilin dhe janë mbledhur, por siç duket kjo ide e tyre ose është hedhur poshtë ose nuk është pranuar, pasi nuk ka pasur mbështetje as nga familjarët apo as nga qytetarët, të cilët nuk u kanë sjellë libra këtu. Gjithsesi, studentët vazhdojnë të qëndrojnë këtu dhe shprehen të vendosur për ta kaluar gjithë natën këtu. Nuk e dim se sa do jetë i vërtet ose sa i verifikueshëm do jetë qëndresa e tyre. Gjithsesi ne do vijojmë ta ndjekim edhe në orët në vijim se çfarë do ndodh me studentët që janë përballë kryeministrisë. Ka pasur një sensibilizim në fakt nga banorët, sepse her pas here janë shpërndar ushqime, pak më përpara edhe një zotëri erdhi dhe u solli pica studentëve që janë protestues këtu. Prandaj ndoshta ky sensibilizim nga banorët i shtyn studentët që të vazhdojnë të protestojnë dhe të mbajnë atë premtimin që kanë dhënë për të protestuar përballë kryeministrisë gjatë gjithë natës së sotme. Edona, falenderoj për informacionin telegrafik. Ne do të rilidhemi në minutat në vijim për të rejat që mund të na përcjellësh. Ishte Edona Haklaj, drejt për së drejti nga kryeministria. I rikthem bisedës me në Agim Doçin. Do doja të pyes një, si shpjegohet që këta të rinj dhe të reja nuk po qasin asnjë forcë politike? Shumë e thjeshtë. 2 janë arsyet. E para se nga politikuajt janë zhgënjur, e dyta nuk ja kanë parë hajirin, sepse edhe kur ishte në pushtet, PD-ja e parë, pasaj kjo PD-ja e dytë, nuk patën ndonjë bonus, se ministrat e arsimit asaj kohe
që s'po du me përmend emrat se harxojmë kohën kot, nuk i dhanë mundësin që qyteti i studentave të ketë kushtet minimale të jetesës studentave. A dhe thanë, 100 vajza në konvikt, 4 tualete. Janë thënë gjitha këto. Dhe unë s'duhet përsëris. As e Dona Xhaxhiun, as studentët e tjerë, por ta kapim nga brirë. Pse ndodhi kjo protest kaq e mahniqshme, kaq e fuqishme, kaq shpresdhënëse që në Shqipëri nuk do rrinë më shqiptarët të tulatur që përtojnë për t'ju bashkangjitur protestave. Por prindër, edhe pedagogë, dolën dhe mbështetën protestën. Nuk është pak të rish 6 ore 50 minuta në protest, aq ndonjëherë, dhe ndoshta dikujt nuk mund t'i pëlqej, po mua s'më emocionon. Protest bën kuksianët në Kalimash, miku im. Dhe me njëherë u morën masa. Është vënë dhe një tabel, banorët e qarkut Kuksit 100 lek, të tjerët 5 euro. Tash di, në qoftë se universitetet në Shqipëri, publiket kanë edhe studenta nga jashtë shtetit e brenda atë dheut, nga Kosova. Ai me 10 euro, 5 për tyre, 5 për dalë, të vitë shikoj e vladin, fëmin. Nuk është kollaj i dashur Rezar. Zoti Doçi, ju e ishit sot në zëmër të protestës, e prekët shpirtin dhe frymën e saj. Pyetja, në atë leximin që juve bët, mendoni se do të jetë një protestë që do zgjas deri në fund? Studentët pësuan një hithër që unë e shikoj si hithër politike, djegse, që unë ndanë të Zoguzi, të Ministria dhe të Kryeministria. Kjo është. Në një kohë kur ne themi bashkim, po kur themi bashkim, jo vetëm kombëtar, se i kemi trojet andeje këtej të grabitura që 1913. Këtë protest kaq luksoze, kaq të hishme, kaq shpresdhënëse, kaq me dritë, ta përqash, ka hyrë Macja e Zezë. Macja e Zezë është mallkimi i qoftë largut. Dhe unë do t'i ftonja studentët, mos u përqani, rrini tokë, sepse jo vetëm thënia e Xhaxhiun Palit, Skënderbeut, që bashkimi bën fuqin, po dhe Ismail Qemali, që ngriti flamurin, ka thënë, një foshnjë që fle dhe një kom që fle, a i sërritet, ky vdes. Ato në zjuan në gjumi, dhe ishte një gjumë që i ka shpjegimet e veta, po unë s'dua të luaj të mençurin, sepse ka thënë Luiq Gurakuqi, nuk jam budall, mu diftu i mençur. Atëherë, ku janë elitat intelektuale? Ku janë ato pedagogë të cilët kanë marrë deri në 250 euro për një notë kaluse? Kur 3.200 lek, të reja, 32.000 lek, bën një libër, që nga fillimi deri në fund nuk thot gjë. Kemi qenë student dhe ne, 66-71. Na këpute i dora duke marrë shënim leksione. Ishin ca dispensa që nuk lexoheshin, pa i futur në ujë, që t'hikshin shkronjat e zeza. Atëherë, që të mos të lë, edhe ty në konstipacion mediatik, vazhdojmë minutat... Për gjithë ata që nuk e dinë ç'do thotë konstipacion mediatik, mund të hyni në Google, e gjeni fare kollaj. Po, kapslot. Dakor. Mirë, për i thëmë. Atëherë, bëjmë pyetje përgjigje, ju një pyetje, unë përgjigjen. Do të kërkoj sërish një kuptimin tuaj, Doçi, sepse më duhet ndërkohë të dalë sërish nga studio për të shkuar ke Sokol Dema, ndodhet një tjetër gazetar i Faksit, ndodhet prej shumë orësh përballë Ministrisë së Arsimit. Mirëmbrëma Dema. Mirëmbrëma, Sokol, çfarë po ndodh realisht në këto momente përpara ministrisë? Duket se situata është më e qetë se sa në orët e paradites apo në orët e pasdites, normalisht edhe pjesa më e madhe e studentëve
tashmë janë larguar, ka mbetur vetëm një numër relativisht i vogël për momentin, nëse mund të shikohet edhe përmes kamerës, janë munduar studentët me forma alternative për të ngrohur një pjesë e tyre me batania apo edhe me një zjarr që është ndezur vetëm para pak çasteve për të patur ndoshta pak ngrohtësi në këtë mbrëmje, nëse mund ta quajmë mbrëmje të ftohtë dhjetorit. Megjithatë duket se këta studentë Xhaxhiu janë të vendosur të presin të paktën deri në orën 00 për të patur ndoshta edhe një përgjigje nga vetë kryeministri Edi Rama, i cili po zhvillon një takim me studentët në një tjetër studio televizive. Por pa diskutim që duket se studentët do të qëndrojnë për të rikthyer sërish mëngjesin e ditës së nesërme në orën 8:30, aty ku do të mblidhen në të gjitha fakultetet e tyre për të shpërndar pastaj për të rimbledhur sërish në një pikë tjetër akoma e cila nuk është vendosur se ku do të bëhet protesta. Ka 7 ditë që protestohet përpara Ministrisë së Arsimit, por nuk dihet tashmë nëse protesta e tyre do të zhvendoset pikërisht në këtë vend apo do të jetë në kryeministri apo në ndonjë plan tjetër çfarë ata mund të realizojnë. Por ajo çfarë normalisht bie më shumë në sy është edhe mundësia që u është dhënë këtyre të rinjve në orët e fundit, ka patur shumë njerëz janë afruar për të dhënë ndoshta ujë, për të dhënë ndoshta edhe ushqime, jo vetëm gjatë mbrëmjes, por sidomos gjatë orëve të pasdites, kur normalisht edhe lodhja ka qenë tepër më e madhe. Theksojmë që këta persona, këta studentë vijojnë të jenë në këtë shesh që prej orës 10 të paradites të palëkundur për të kërkuar atë përgjigjen e shumë pritur të kryeministrit dhe të qeverisë për 8 kërkesat e tyre, të cilat kanë preferuar të mos i diskutojnë as pak, por të pranohen nga kryeministri Edi Rama dhe nga Ministri i Arsimit. Po Xhaxhiu. Nderoj për këtë lidhje të drejt për drejt, me shpresën se ne do të ritakohemi deri në përfundim të emisionit tim për t'u azhërnuar me të rejat e minutës së fundit. Ishim me Sokol Demën, gazetarin tonë që ndodhet përpara Ministrisë së Arsimit. I rikthehem bisedës me Doçin. Zoti Doçi, kam një pyetje. Mungesa e një shtabi drejtues, e një koke solide të protestës, sa po e dëmton? Lidershipi i tyre është shpirtëror. Dakor po. Nuk është me protokoll. Ashtu si ka qenë edhe në dhjetorët 90-ës. Meta e tyre është... Dhjetori 90-ës pati një Hazemajdar. Një minut, jo vetëm ai, kanë qenë dhe të tjerë. Pra. Kanë qenë dhe të tjerë. Tashti, që të mos hapim fajlit të së kaluarës, që të bëhesh tribun i një lëvizje dhe një proteste, duhet dish të manipulosh me mikrofonin, duhet dish të kesh bërë emrusin e përbashkët të ideve, sepse janë 120.000 studenta, janë 120.000 etnopsikika. Nuk mendon njësoj studenti kur nuk ka solidaritet me bashkë studentët. Adere, a do duhej një përfaqësi? Nduke se janë të reguar të mënshur që thonë, jo, s'kemi përfaqësi, jemi gjithë një lloj, jemi gjithë barabartë. Jemi gjithë barabartë. Po nuk mund t'i shkoj mikrofoni gjithë se kujt dhe dikush të tregoj që me 20.000 lek të reja, 200.000 lek, me nën e bab pa punë, të përballoj tarifat. Kështu që kryefjali ishte ulni tarifat. Në fakt, kryefjali dashur duhet jetë rrëzimi urgjentisht në parlament i reformës arsimore, ligjit për arsimin e lartë. Sepse ka 3 vjetë që flitet, që përflitet për këtë ligjin e arsimit lartë. Dhe aty u detyruan këto në rrugë, në asfalt shkruan kushtetutën e studentave. Sepse pyetja në vijim është kjo, zoti Doçi. Supozojmë se të 8 pikat do të miratohen nga qeveria. A është ky një arnim që do t'i bëhet ligjit? Një arnim... Absolutisht nuk është arnim, se kur ua do qefi politikuajve, mblidhen dhe në mes natës, ndryshojnë dhe kushtetutet, bëjnë dhe amendamentet. Por, dalim të pyetja që unë po t'a bëj ty, dhe po të më thuash zoti Agim, ta japun përgjigjen. Po të më thuash zoti Doçi, e këtë vështirë të marrish përgjigje nga unë, se është me konotacion negativ, kjo Doçi Doçorve. Kujt i interesoj që të organizohet kaq bukur dhe me kaq popularitet kjo lëvizje studentore? Pyetja ime për ju, kujt i ka interesuar? Dhe pse? Nuk e di. Nuk e di. Mbëhet qevi. Më thuaj.
Puna e parë njërë, prej 5 vitesh, është tërheqja vëmendjeve të popullatës, tërheqja vëmendjeve të popullatës, edhe PR-i, public relation, publika relacione. Ashtu dhe. Qa të bëjmë? Ta tërheqin vëmendjen këta nga PPP-t, jo nga prokuroria përgjithshme e përkohshme, Arta Marku, se e kam nga anë e mirë, po nga partneriteti publik-privat. U bën protesta atje, vishin nga 183 dhe në 216 vetë të teatri kombëtar. I thanë dopo lavoro, i thanë njërën tjetër, u bën dilit aktorët e mëdhenj, duke filluar nga Kadri Roshi e tek gjigante tjerë, Kujtim Shpa i Vogli, e Naim Frashëri, e Prekl Kuna, e ai i madhi të mëdhenjve, Narek Luca, pa dyshim edhe Sul Pitarka, edhe po t'ja u bëj inventarin dikush që është në shtëpi duke pa në televizor, po thot Saman Men. Nuk është problemi Saman Men. Lezër shqiptar, ju keni kujtes shumë të vogël, shumë të shkurtër. I keni harruar gjitha çfarë janë bërë këto, 8 vjetë që shkuan dhe 5 vjetë që erdhën. Në këto kushte, i nderuar Rezar, pse të mos ja themi publikut që ne të dy kaluam Ylberin? Çdo të thonë. Me atë respekt dhe konsiderat që ju keni për mua dhe të falenderoj, me mirënjohje, ne erdhëm sot të dy për një temë që është tejet e dhimbshme dhe në të ardhmen do elaborohet. Do të rikthehemi. Lahuta shqiptare. Na kanë vjedhur lahutën. Na kanë vjedhur lahutën dhe do flisja edhe për doket morale. Saktë. Kur erdhëm aty, me qenë se është kjo situatë e vluar. Saktë. Ju me thoni e vluar, të qëndrojmë një qikë të këpyetja në vim, pse kjo situatë, pse kjo protest nuk po ngjallë frym? Kur them frym, do doja të shikoja masa qindra mishe, prindërsh, komshinsh, njerëzisht të tjerë të bashkohen, çfarë po ndodh? Pse i kanë lënë të izoluar? Ku është fryma rebeliose? Është ajo çështja e macës zezë, po se kishit mendin kur i thash, të ndahen në 3 grupe, Ministria e Arsimit, Rinisë dhe Sporteve, Zogujzi dhe Kryeministria, kjo të regon një përçarje që dikujt i intereson. Në media janë shkruar edhe gjëra që këto i nxit ky Lalieri se do të marrë më shumë pushtet. Teori konspirative. Teoritë konspirative, shiko, më konspirativ se jam unë, se e kam qipin plot, nuk mund t'jetë në një poet tjetër që i ka bërë këngë për tema martohet mësusja me i traktorist gëzoni gjithë fshati socialist. Kush e ka bërë? Kush e ka bërë? Jo, zotëri. E ka bërë ai Sokakut marrë, Ismail Kadareja. Po ka qenë, e saktë. Dhe ngjan një qikë me këto poezitë tua. Me poezitë mia ka fabul. Mos na prishni lumturin, para shevisim ako me fëmit. As kërkush mos ta provoj se nënat s'u lejojnë. Ishin prindër, po 3.7% e sasi studentave që ishin mbi 20.000 pa u përqarë, ishin prind që kishin arë nga anë e anës në këtë të ftohtë, në këtë acar, cikëm, sepse ne këtu në studio jemi shumë komodë. Dhe nga studio unë nuk flas ex katedra, po them me sinqeritet, një është kush i përqau këto që ju ndanë në 3 grupe. Ta që po fliten edhe në studio tjera televizive, se unë kam edhe telefonin smart, që është më i mënqër ky se që unë. Normal. Ashtu dhe? Dhe në të gjitha studio televizive, thirrën student, diskutojnë 19 copë student, ke një studio atje, dhe të gjithë thojnë, ne nuk tërhiqemi, ne s'duam negociata, ne s'duam dialog. Pse? Nuk ka gjë më të lehtë se për kryeministin aktual një nënshkrim, edhe ti thoj Lindita Nikolaj, je zonjë grua, unë s'kam tagër të përflas Linditën se e kam mirditore, si që kam ministrin e brendshëm mirditor, si që kam edhe Arta Markun mirditore, si që kam dhe prokurorën e krimeve të rënda, zonjën Tusha, por ato duan të kenë një tribun, të kenë një leadership që ka besimin total të gjithë masës së studentave.
bukur. E mbajtë më në që tashmë. Masës së studentëve. Po pra, po martohet mësusja me i traktoristë se kam bohë lartë qoftër, buri dhe të sarë. Agim Doçi, poet me tekstet e cileve jemi rritur të gjithë. Brezat të tërë, ishte sot, në frymën, në shpirtin e protestës. Unë ju rastisht e nisa këtë emision kur thash se çfarë roli kanë luajtur poetët qysh ka revolucioni francez dhe deri në revolucionet e mëtejshme të shekullit të 20, po në Europë dhe me gjarë. Sepse poeti është frymë që u jep masave, është shpirt që inkorporon tek shpirtrat e masave. Një për cilëve ishte sot, Agim Doçi, do doja të shikoja nesër, pas nesër, në të gjitha ditët në zëmër të protestës. Jo, unë jam i pavarur edhe nga pavarësia që ende nuk është shpallur, është shpallur më vetësia në 1912. Kur kam marrë vendin e parë me muzikë të Piro Çakos, e duam lumturin, parashevia me 12 fëmijë, aty unë kam ndjerë çdo të thotë të hysh në zemrat. Dhe një kolegu imi, një poet, kur e pyeti ajo që bënte kafe të teatri Operës, kush e fitoi mo? Një marangos. Marangos ishte ai që bëri hymnin Marsejezën. Po. Ishte marangos, zdrukthar. Unë isha kryenergjetik. Pra që të mos flasim më për Belullin. Porositi kamerat e Faksit që aty kanë qenë, unë i kam parë, po shkonin dhe lexonin njerëz të cilët nuk kishin edhe identitet. E kuptoj. Unë përveç identitetit dhe personalitetit, kam edhe të veçantën. Atë që tjerëve ju mungon. Kush është ajo? Të mos qenurit peng dhe kurajo qytetare. Dhe kjo s'është e pak atë. Të tjerët kërkojnë ta blejnë këtë gjë. Jo, për se blejnë do të se nuk ka kartë monedhë për dignitetin dhe personalitetin. Duhet ju thatë, jemi rritur me këngët e tia. Me këngët e mia dhe janë vrarë të rinj. Me marshin e uçekës, avritet pa fajshia, në një flamur të pandar, e tjerë që kemi folë bashkë me ju dhe ju keni thënë një fjalit magjishme. Brenda një këngë gjithë historia e kombit. Jemi në rregull. Agim Doçi. Urdo. Të falenderoj fort që isha me mua sot. As se diskutoj që... Unë ndjeva mirë. Po dhe unë ndjeva shumë mirë. Dhe do doja të shikoja sërish dhe sërish në mes të të rinjve. Kur të mos keni kohë që të merreni me tjerët, më fto, jam i gatshëm të vi te Fax News. 22 e 28 ora në këto momente, falenderoj dhe përcjell Agim Doçin, intelektualin, poetin, njeriu e lirë, liberatorin, në kontraversin me një çfarë të doni. Idhem në një hapësirë publicitare, por vijoj të qëndroj. Vijoj të merre me protestën, po këtë herë protesta e parë nga periskopi një partie politike. Kush është? Ka publicitet.